Keni dhënë një mbështetje për Belind Kliçin, për kandidat të Bashkisë së Tiranë, akuzat cinike flasin edhe për, po themi, një formë marrëveshje. To janë gjëra tërësisht absurde dhe qesharake që dalin nga kuzhina e Rilindjes për të nxitur diversione brenda vetë Partisë Demokratike. Ne jo qëllimisht nuk kemi përfshirë në asnjë gardë të primareve për përzgjedhjen e kandidatëve brenda Partisë Demokratike, sepse edhe mund të ishim përfshirë si një parti në koalicion. Ne jemi përfshirë vetëm në ato raste ku kemi patur kandidat nga ana e Partisë së Lirisë që kanë kandiduar në primare dhe zgjedhjet e Partisë Demokratike kanë qenë 100% të saj, të antarëve dhe të simpatizantëve të saj.